Martohet vajza e komandantis Smet Jasharit, momente emocionuese për para bustit të babait. Donika Jashari, vajza më e madhe komandantit të Kumanovës, Smet Jashari, është martuar ditën e sotme në fshatin e lindjes së babait të saj, në Orizare të Kumanovës. Pas ceremonisë në shtëpinë e komandantit të Kumanovës, çifti së bashku me familjarët në shoqërimin e flamurit kombëtar janë mbledhur për para bustit të tij në Orizare, ku kanë vendosur buqeta me lule. Për para familjarve, fjallën për shëndetse ka mbajtur vëllai komandant Kumanovës, Xhemal Jashari.